Takimi sot në Selenic nuk është thjesht pjesë e takimeve, prezantimeve që ne po zhvillojmë në gjithë qarkun e Vlorës, po për ne si Parti Demokratike, si grup deputetësh, është një takim që merr një rëndësi të veçantë, se ne vim në një qytet simbol të qarkut, një qytet i njohur dhe i mirënjohur në Shqipëri, një qytet me pasuri të shumta nën toksore dhe mbi toksore, por që për fat të keq në këto vite të tranzicionit dhe veçanërisht në këto 12 vite të keqeverisjes së sektit Rama është totalisht në arrest. Është një plagë e madhe emigracioni, të dashur vëllezër. Të gjithë ne kemi kush motrën, kush vllahën, kush fëmijën dhe emigracion ka patur dhe do të ketë. Por Rama me politikat e tij antikombëtare e orientoi këtë emigracion në hemorragji. Dhe tani ne nuk flasim më për emigracion ekonomik, që vjen fëmijët tanë për një jetesë më të mirë dhe për të forcuar ekonomikisht, por për një hemorragji që ka marrë 1.100.000 shqiptarë. Pikërisht këtu fillon ajo kontrata e parë qytetare që ne duam të ndërtojmë me të gjithë shqiptarët, ne si Parti Demokratike, si koalicion Aleanca për Shqipëri Madhështore, duam të ndërtojmë me shqiptarët kudo që janë dhe në veçanti me banorët e Selenicës. Në programin ton ekonomik, ne do vendosim në qendër qytetarin, ne do vendosim biznesin e vogël, biznesin e mesëm, do vendosim fermerin, do vendosim interesat e grupimeve të caktuara shoqërore, në veçanti ato grupime më të dobta, dhe prandaj ky programi ynë fillon me minimumin jetik 200 euro. Prandaj programi ynë fillon me pensioni minimal 200 euro. Prandaj programi ynë fillon me atë rrogën minimale 500 euro dhe me rrogën mesatare 1200 euro. Këto nuk janë premtime në erë, të dashur vëllezër, dhe nuk janë premtime elektorale. Këto janë pjesë e një programi, krahas programit të madh 4 vjeçar, e një programi që ne do ta implementojmë brenda 100 ditëve të para, që ne e quajmë programin e dhëmsurisë. Rrugët 8 herë apo 10 herë më shtrenjtë se sa në Europë, se konkretisht në Kroaci. Dhe kjo ndodh pastaj që nuk realizohen punimet e plota. Bëjnë lotin në Selenic ata dhe nuk duke mos realizuar lotin 4, duke gënjur banorët për lotin 4, e nxjerrin, e lën si xhep. Problemi që kemi ne tek qyteti ynë dhe tek rrethinat e Selenicës është që qyteti mos të jetë në xhep. Qyteti të ketë mundësi komunikimi është frymarrje, është zgjerim të pronës, proces në cilin ju po vuani se nuk keni marrë dokumentat dhe jeni tërkohën të dobët jeni në ndrysnin e X apo Y pushtetari apo njeriu të lidhur me pushtetarin. Ne do ta përfundojmë këtë proces, do ta përfundojmë në një kohë sa më të shkurtër. Ne do ta plotësojmë statusin e minatorit. Është një vendim i Këshillit të Ministrave që flet për përfitimin financiar të punonjësve që punojnë në minier duke e marrë pensionin 10 vite përpara. Po është vendim për përfitim financiar, nuk është për statusin e minatorit. Dhe ka kaq vite që minatorët në Shqipëri, për fatin ton të keq këtu, nuk janë shumë të konsoliduar, ama punën prindrit tanë e kanë në kuriz, e kanë në mendje, e kanë në mushkrit e tyre, e kanë në sytë e tyre, e kanë në shëndetin e tyre, po bet luft me qeverin, se qeveria thot e ka miratuar, në një kohë kur nuk e ka miratuar dhe e kërkojnë të gjithë. Dhe pikërisht Partia Demokratike që përpara një viti ka depozituar ligjin për statusin e minatorit, jo thjesht për atë përfitimin financiar, do punoj, do luftoj, do ta implementoj, do ta realizoj këtë. Ju pozitivisht ftesës për të qenë pjesë e këtij takimi. Në këtë fillim të fjalës time dua të falenderoj patjetër zotin Gjulio Mara dhe patjetër kryetarin e Degës zotin Leonard Rakipit, të cilët janë bërë iniciator të këtij takimi dhe patjetër gjithë secilin prej antarëve të strukturës, pjesë e grup seksionit Selenic, për angazhimin që keni shprehur gjatë gjithë kohës. Ne kemi kaluar një fazë të vështirë brenda vetes, të cilën nuk kemi pse ta fshejmë, duhet ta themi dhe të jemi krenar për atë dalje që kemi bërë nga ajo situatë e vështirë. Ishte fal insistimit dhe mbështetjes që të gjithë demokratët i dhanë liderit historik të Partisë Demokratike, profesor Dr. Sali Berishës, në iniciativën e tij për ta rithemeluar Partinë Demokratike. Një premtim tonin në 100 ditët e para të paketa e emergjencës, kemi një premtim të cilin ne themi që të gjithë ata që vendosin të rikthehen për të bërë një biznes të vogël, qoftë edhe një punishte të vogël, do jenë 5 vjet pa taksi. Dhe kjo unë mendoj që është një incentiv. Ndofta me ardhjen në pushtet krijohen edhe mundësi të tjera për të pasur incentiva të tjera që ne të ftojmë edhe ata bashkombësit tanë që janë larguar, tjetër edhe për bujqësinë, si një zonë
zona jonë këtu që është një zonë e dedikuar bujqësisë dhe blegtorisë, në cilin ne do të subvencionojmë fort fermerin. Do të ulim çmimin e naftës, patjetër që do të rrisim pensionet mbi ato që janë mbi 200 euro, do të rriten me 20% progresivisht. Patjetër që ne, të nderuar miq, do të ulim çmimin e energjisë, sepse çmimi i energjisë është shumë i lartë sot për familjarët, konsumatorët familjar.